miqtë dashur, jemi takuar edhe sot në një ditë të re për të nisur diçka të bukur kur gatuajmë. Duam të gatuajmë diçka të shijshme, diçka të shpejtë dhe mbi të gjitha që do të na sugjerojë Shef Titi. Mirëmëngjes. Unë kam një kërkesë nga një mikesha ime për të bërë një sallatë Cezar. Nuk e di se do jenë dakord me mua. Unë jam shumë dakord, që tani. Unë e di që ti je dakord, po se kisha edhe fjalë për ty, se në fund fundit ti s'ke çfarë bën. Jo, ti e ke bërë zgjedhjen në tashmë. Unë kam bërë zgjedhjen, po besoj se do ta pëlqejnë dhe anvisat nga shtëpia. Fillimisht unë po kam zgjedhur dy feta buke, që do ti pres kjo buka është e djeshme dhe është perfekte për të kaluar në furrë, për të bërë ato kubiket që ne edhe mund t'i blejmë gati. Po, unë nuk e di se sa kanë ndenjur ato nëpër vitrina, nëpër... Po, gjithsesi, dhe sa ato janë të pranueshme nga shumica njerëzve që i blejnë, se shofë që njerëzve që ajnë kubetja, ku di unë se si quen një loj kubikish, që përdoren edhe për supat, edhe për... të loj salate. Të jo kam zhjelë një tikë sharë që të shkoj për 7 dhe të apresi sa më mirë bugën. Të cilën që limisht nuk e kemi zhjetur të freskët? Jo, nuk ka shanse bugën e freskët të apresësh në formë kubike. Pra, ke lutë në njerë mos të zhjetime? Po, kush është taj fëmi që është rritur pa të loj? Rrëth 1 cm 4 orë, dhe jetë masa perfekte. Unë kam marrë pak kënorë, kam bluar. Kjo e ka edhe kripën dhe piperin. Dhe vetë kishin, mos të edhe shumë vaj. Vajt Altis, si cili mundësot se bashkë me produktet e tjera nga kompania Avex. Dhe që gjithashtu mund të gjendë në pika dëshirës të ekomagit. Ishte shumë i ditëshëm në momentin të. Fix pare, unë më vjen mirë. Po, është një nga ata që nga ka ndihmuar për të sillë recetat tona të përditshme në ekranin e Euronews. Do të vazhdojmë tani me? Unë duhet të fusë në furë dhe gjatë kohës që merë me salatën. Dhe buka më ratë të kjene nevojshme. Buka do në theket për t'ja qepur, apo për t'ja veshur salatës. Kjo, marrë 10 minuta, 180 gradë. Atere, kjo më duhet pastrohet pak afrimit. E para që mirë në sy është hudra. Po, e nisim nga hudra dhe t'im shtypur. Të mercelen e urdhës. Se nduko se u njohësh. Kjo është mënyra më e mirë për ta bërë udhërën si gjatë. Te për të shkrirë, te për të tretur, por jo me një shije të humbër, por te për prezente në gatime tona, në receta tona. Me sa di unë, kjo recetë salate, ka marrë emrin e një emigranti italian në Meksik, që ka emigruar në Meksik, dhe gjithashtu punonte edhe në Amerikë. Cezar Gardini në Mosgaboj, por ditë them që receta originale është me... Po e kam, salcën? Ja, ku është ja? Gjitha jo salc, qëpa salc është kjo? E këshu masallëm një Anglija. Adhe kjo është Worcestershire sauce, kjo është përbërë nga kakarese e dedit. Pra, ka një shije perfekte dhe ne do përdojnë vetëm një lukë gjele për te. Unë po e lektu fillimisht, se thash ku më humbi. Në merëm pak me filetën në pulës, të kaloj filetën e pulës me pak vaj.
Atëre, bëj gati edhe limonin. Lëngu një limoni. Okej, Rudina, mund duhet të bëj filetën. Okej. Të parë përgatisë të filetën. Në një tigan shumë normal sot. Është tigan që nuk ngjit, tigan guri. Më duhet që të nxehti tiganin fort. Pak kripë e piperi, lutem. Kripën dhe piperi, pishtojmë parat, kripa. Piperi. Faleminderit, Rudi. Që do të diskutojmë pak fort filetët e pulës, ndërsa kemi vendosur dhe bukën. Më shumë se ç'duhet, për arsye se zua që të fileto të jetë të gjallë në salatë. Zakonisht, unë marinoj filetën, por kjo është një lloj gatimi që është ndryshe nga gatimet kineze. Në që ndohet që ta skuq fort. Kam ndryshuar ngjyrën e sipërfaqes. Besoj se edhe fileti është gati. Okej. Një pjatë lutem. Fileto kemi mbaruar. Salata është e lartë pastruar, këllë salate, do... Fletat më dha. Fret me dorë. Një salat që gjithmonë më tepër po përdoret, po shijohet, po preferohet, salata që zarë. Doli kjo që të shiroja. Përse e të shërë ka shumë? Është zemra e salatës. Kjo është pak i gjithët në në fare. Pra, s'kemi nevoj për t'i kërëdin. Si shpëve me... Po vazhdojnë të feket, ka ndryshuar ngjyrën të pak të majë, sa duket nga fuga. Po. Kjo është perfekte, Rudina. Perfekte. Nuk ka kubitë dhe bukës janë dati. Po. Të naftohen, dhe merë me salatën tonë. Më duhet edhe një lukë për të bërë për zgjerin. Përdojmë të lukën, Rudina. Në redhë. Kjo është majoneza. Helmans, besoj. Helmans, asë që bëhet fjallë. Ja, në kemi këtu. Një nga produktet e Avexit. Lëngun e një limoni. Udrën. Dhe bëjmë një përzirje. Pak kripë. Dhe piper. Pra, unë
për këto dyja, për arsye se nuk duka nga njerë e prish shien, se kalon qik më shumë, kurse unë nuk imi me përin për i përdorë shumë shumë pak, sa për të dhënë shije. Do t'i përvosh t'i e para, që këtu? Unë preferoj fundin. Fundin, okej. Okay. Vedëm të pyta rëdin. Okej, okay. Faleminderit, sepse të gjitha produkte janë të shqishme, dhe veç e veç. Ke salata. Së cilës, duhet e kësuar, nuk i kemi hedhur vajtë, të pak në deri tani jo. Jo, vajnë e kemi këtu. Kjo është vajtë, kjo është... ajo pjesë që zëmë sëmë vajnë. Salata e shqishme, shëndeshme dhe dietike. Tani do të presim fileton e pulës që e kemi pjekur, e kemi skuqur, gjithashtu në copa të vogla, në kubik të vegjël. Pra si thash, ai Cezari i famshëm, ka ditur të kombinoj. Përdorte mbeturinat, çam mbeteshin nga mbrëmshmja, gjesë bënte salatën e ti të preferuar. E cila mori dhe emrin pasaj do bërë përkëruat të tjerë. Kam qef që të edhe ti shko në Wikipedia për salatën Cezar dhe merë plot informacion. Jo vetëm për salatën Cezar, por për gjitha gatimet që ne bëjmë, janë gjitha... Në shpurim informacioni. Një ditë do të sjellim një gatim që do të quajmë gatimi Titi. Po prapë nuk hynë në Wikipedia, se kush jam unë? Shtojmë bukën, ose kubikët e në teri. Jo të gjithë, Rudina. Është tekur shumë mirë. Do t'i nuk, Rudin. Okej. Kemi shtuar djathë të brirë. Ti mund të shi maravon. Po s'ka maravon, se të shi ngjeret piperi. Pra ndaj vëllaj që pak, se në majhë në rrugës. Kemi shtuar për sëri masën e përgatitur. Me duhet dhe një pjatë, Rudin. Pra edhim në dy... Në dy përzirje, nuk me dhe gjë tjetër, në vetëm dhe për fundimisht do mbarojmë me salcën që si ishte e mërim? Qezarin? Qezar, salat qezar dhe salcën? Një lukë, unë do mundohem të edhe këtu lukën. Përse se ka më shumë se një lukë, por e rekuperojmë me anë të masës. Një salcë e përgatitur apo stafat për këtë lojë salate? Kështu që këtë loj shije ja jep kjo loj salce. Pra salca vërë qesë të shaje. Me një mërë të gjallë dhe me një shije dhe të shaje. Êshtë një salce peperardi engleze. Atër, Rudina, kjo ishte dhe Salata Cezar, versioni im. Nuk është se unë e kam shpiju këtë, kjo është receta originale, pra me përpërësit original që Cezari i ka
dhën vetes një famë botërore. Tani ta provosh? Unë ta provoj të sallatën Cezar, po? Po përgatitem të bëj një qërim të shekës. Është identika. Lumë shënduar. Është shumë e mirë? Është originale e Cezarit. Kam një kërkes ka një miku im. Më tha, ore, qa i bën shekës? Se më pa njerë që për qëroj shekë dhe si qëroj një shekë. Shumë thjeshtë. Dua një qekish nga to të gatimit. Kërë qekish nga gatimit. Pra, këtë... Luka e drurit. Dhe, luk drurit. Okej, më duhet dhe... Kërë gjë këtu, këtë tasit, dhe bëjmë një prerje rrëthore. Një prerje rrëthore rëdina. Dhe e eqim në këtë formë. Opa, iku. Është e ëmbël apo ka dalë athët? Në ëmbël. E kuptoj. Do presim si presim portokallin. Rreth 2 cm të parës larguara, nuk është se është perfekte prerja. Për të dhënë një ide. Sa ta kam mbetur, po thuaj se gjysma. Dhe kjo do të jetë prerja e fundit. Pra, mos shkoj thika shumë thellë. Tashti e çajmë shekën në vendin e prera. Dhe ka lehtësuar me të vërtet shumë punën dhe kohën. Dhe këtë më ka utjerë. Që të fillosh të nxjerrësh ato kokrat një nga një është shumë e bezdishme në fakt. Çekiçin u tha. Kjo është mënyra për të qiruar një shek dhe nuk të bën zbor. Po. Shiko? Shumë praktike. Pra, luka drurit, kryer rolin e çekiçit. Si mendon, me? Mendoj që do të jetë shumë e lehtë, po. Tani që e kanë çuar të tjerët e kanë bërë gati në një kohë të shkurtër, ne mund ta shijojmë. Shega në të vërtetë është nga ato fruta që mund të jetë shumë e shijshme, por fakti që kërkon shumë kohë në qërimin e saj, ta bën pak të bezdishme atë momenti kur e zgjedh. Të bën, pra mund të ketë mbetur edhe një kokër. Po. E marrim për farë atë. Okej. Okay. Këtu ka plot. Kjo pjesa që duhet qëruar. Në mënyrë shumë praktike dhe shumë e shpejt. Kursimi i kohës është gjithmonë diçka e artë. Pra, kemi një shansë vogël. Pas ti të keni përfunduar me sallatën Cezar, sidomos për të gjitha ato gocat që janë në dieta të forta, mund të mbëlsojni ose të thartojni në bazë të rastit me shegën që mund të jetë shuruar në këtë mënyrë. Unë me perun do ha sallatën, ti me luk do ha shegën, ne përfundojmë këtu takimin e sotëm. Mirëpafshim.